Përshëndetje, dashur miq, ja ku takuam në produktin e parë të provojmë për Temu. Në fakt, më shumë për arsye necessiteti, ose më saktë isha i detyruar ta provoja, se ta marr një panache dhe ky produkt shërben, dhe më thonë, për të mbyllur kanaçet mbasi i keni përdorur. Është kjo tapa që vendoset tek kanaçe dhe shërben për një sekond. Një sekond. Dhe koncepti i kësaj duhet jetë ky, më thonë. Vihet këtu edhe e konsumoni në një kohë të dytë, në qoftë se nuk arrini ta pini me të parën. Për atë që vlen, duket gjë e lezetshme, do më thonë. I vend tapën edhe shnet. Kur të maroni pijen, me ishin tapën, mani dhe përdorni prapë në pije tjera. Është funksionale, sepse nuk është se ka në shpikje. Kështu që më ndiqni për video tjera. Ciao.